Ngecin punimet e ndërhyrjeve në përlagje, punimet të nisura në kuadër të projektit Rilindja Urbane, që në qytet do të përfshinte tre hapësira publike. Duket se ka ngecur kjo punë e ditën e sotme, edhe pse fillim jave, në asnjë prej këtyre projekteve nuk janë parë punonjës, edhe pse kujtojmë që afati mbylljes së këtyre punimeve ka përfunduar në 21 prill. Qytetarët shprehen se janë të mësuar tashmë me këto vonesa, pasi ky është një detaj që tashmë ka prekur të gjitha projektet, por sipas tyre, shpresojmë që të paktën të përfundojë përpara sezonit turistik. Po tash kanë vënë bëj plazhat, ama plazhet do vinë ta rregullojnë. Ne e shikojmë një gjë që ka vullnet, domethënë, administrata për të bërë një farë punë për Vlorën. Dhe kështu një element kënaqur për këtë me sa shojnë. A faktit ato i din vetë ata, ku ta dim nëse ku i kanë ata pengesa ata, qartë të temin e për të po. E mira është që ato që niset i bëjmë, po ka një gjë, që i kanë, janë prapur shumë dhe i kanë, janë zgjeruar, do më lërë, co pa gjysma nuk janë përqëndruar në një vënd, ato i këta zënë të bëjnë. Shikojmë një defekt në Vlorë që hapim për kanalet e zezat ditë për ditë kanalet gjithashtu. Kanë mbetur pallatet që janë mbushur pusetat dhe hapet një pallat dhe tjetri nuk... Prandaj këtë duhet ta kenë parasysh që të bëjnë atë punë që ta zënë ta bëjnë dhe të mos ashtu. Ne jemi të kënaqur për këtë që kanë marrë iniciativë, një iniciativë dhe shikojnë që punohet në Vlorë. Dhe për këtë, ne si popull jemi shumë mësuar dhe po shikojmë me kënaqësi për punët, për problemet që ka Vlora, për pasërtin, për këto duam ne huj, drita dhe rrugë. Gjë tjetër. I kemi ne këto që duam? Urdo? Ne nuk i kemi patur, po sikur ka vullnet që ti kemi. Inshallah ti kemi. Po, ti kemi. Se mira bën kadal kadal. Mera ku ju e i medjas është shumë i drejt, shumë e vënd, por këto do bën më mirë se shenë. Kur pritet mishi, hajt thela-thela, nuk hajt një hershi. Po. Këta duan të hanë një hershi, edhe shpërndajnë si Gjermani, luftë në dytë botore dhe humbasin betejat, nuk i bëjnë do të në ko. Po kush këta? Këta punojësit? Bashkia, me firmat dhe me supervizorin që mbi kjur punimet. Bëhet organizim, kur përët puna. Bëhen grafik punimesh, miratohen grafik të punime dhe ndiqen, njerë një java, njerë në dy java, njerë në 5 dita, njerë në 10 dit. Si shduket, firmat janë mësuar të shinë, palitarë, bashkia me njerëzit që nuk i kontrollon dhe është kjo gjendje që sot ditë e hënë dhe nuk ka asnjë punonjës. Po pra, po se mos është vetëm sot. Kjo ka 3 muaj kështu. U hap 2 ditë dhe ngeli kështu. Një ndër projektet më të rëndësishme të rilindjes urbane në qytetin e Vlorës konsiston në rehabilitimin e lagjes pranë rrugës së re. E me sa duket, edhe këtu punimet kanë stopuar, edhe pse afatet, siç përmendëm më lart, kanë kaluar. Puna duket se nuk ka shkuar as në gjysmë të saj.